Unë jam në mesin e partit këtu në Top Channel, edhe jam shumë mirë, po ndjehem shumë mirë. Jam pranë teje, Albana. Mirë, kjo eksperiencë të ka vlejtur me të vërtet shumë se 25 vite karierë, nuk jam pak pa dyshim, por një shpërtimi ti në një moment të jetës tënde, duke si nevoj shumë. Po shumë, se njerëzit ka parë më shumë duke kërcyre dhe jo duke njohur karakterin si tani, se si jam në jetë, se si qohë tani nga gjumi, se si ushqem, se si kërcej, më kupton brënda në një familje, që njerëzit kanë parë shumë edhe unë jam shumë i knaqur që kam pasur këtë eksperiencë. Qëfar ka dhënë më shumë Big Brother? Po dje bukë më duket. Qëfar ka dhënë më shumë Big Brother-i për te i faktit të famës, të pomëndjes mediatike dhe që njerëzit zbuluan që ti je shumë çuni mirë më? Po pra këtë, e thashën dhe qik më përpa, faleminderit njera. Të tjerët nuk e dinit, se më ka njohur tani në... Kani në artist që këtë... Po jo tani, gjithmonë unë duke me një madhë që. Duke që me një madhë, po. Por kur me një nga afër, ku bashkëpunojmë, nuk jam ashto. Edhe më ka dhënë shumë anë pozitive Big Brother. Po shef të onte dhe një përshëndetje për të Albana Radio. Përshëndes të gjithë stafin e Top Albania Radio, jeni të mrekullueshëm, faleminderit për çdo support, lartë e më lartë, çdo ditë e më shumë.